Prandaj takwaja është gjëja më e rëndësishme me cilën duhet të angazhohet robi, sepse kjo është porosia që Allahu subhanahu wa taala ja ka dhënë krijesave të tij. Ka thënë Allahu: "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Do të thënë i kemi porositur ata të cilëve u është dhënë libri më përpara dhe ju kemi porositur juve që të keni takwa, të ruheni Allahut subhanahu wa taala. Dhe gjithashtu ka qenë porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjithmonë, çdo herë kur ka dërguar një grup ose delegacion ose ushtri, i ka porositur që të kenë takwa. Do të thënë përpara se të niset edhe për luftë, grupi i ushtrisë, do të thënë ta kenë parasysh mbikëqyrjen e Allahut, të ruhen prej asaj që zemron Allahun subhanahu wa taala. Ose siç shprehen disa prej dietarëve, do të thënë takwaja është mos të shoh Allahu aty ku nuk është i kënaqur ai. Edhe mos humbësh, do të thënë mos mungosh aty ku Allahu do që të jesh. Do të thënë mos shoh Allahu aty ku nuk do ai që të jesh dhe mos mungosh aty ku do Allahu që të jesh. Do të thënë kjo është në secilën gjendje, do të thënë këtë mënyrë që njeriu ruhet prej zemrimit të Allahut, ruhet prej dënimit të Allahut në këtë mënyrë. Do të thënë që e ka parasysh se Allahu e sheh në secilin vend dhe ruhet të bëjë diçka që e shkakton zemrimin e Allahut subhanahu wa taala.